Të gjithë emigrantët shqiptarë në Greqi dhe Itali kanë një mundësi reale për të përfituar pensionin kur mbushin moshën. Një skem efikase për këtë ka shpjeguar në televizionin Scan, zëvendës ministre e financave dhe ekonomisë Olta Manjani e ftuar në emisionin Ekopuls me gazetarin Fatos Çoçoli. Duke marrë si shembull Gjermaninë, ajo tha se mjafton që personi të emigroj qoftë edhe 6 muaj në një vend bashkimtar europian, me të cilin vendi ynë ka marrëveshje për pensionet dhe që aty mund të mbledh të gjitha kontributet. Nëse një shqiptar do emigroj qoftë dhe për një periudhë minimale 6 muajore apo 1 vjeçare në Gjermani dhe do që të njihen vitet e pensionit në një vend të bashkimit europian, dhe emigron në një vend si Gjermania me cilën Shqipëria ka marrëveshje në fushën e sigurimeve shoqërore, atëherë do të përfitoj të gjitha vitet e punës në Itali apo në Greqi me cilën ne nuk kemi akoma marrëveshje. Duket se shanset për të patur një marrëveshje pensioni me Italinë dhe Greqinë, me gjithë përparimet që janë bërë, janë të ulta. Arsyet i shpjegojnë ish zëvendës ministri i punës dhe i çështjeve sociale Kastrio Sulka dhe eksperti ekonomisë Majlind Lazimi. Me grekët kemi shumë probleme, sepse nuk është se varet vetëm nga qeveria greke. Kemi edhe probleme të legalitetit të vetë personëve. Domethënë, ti nuk mund të vish ti thuash një ditë të bukur një personit me emrin Bujar, po themi që tani shikoj jam dhe Jorgo unë. Atë të fillosh tash nuk zgjidhet direkt kjo. Problemi me Italinë, pastaj nuk është i joni. Problemi është i qeverisë italiane. Që do t'i futen pastaj nigerianë dhe gjithë që janë afrikanët përkatës me skemat e tyre, sepse për referencë, thotë, ti duhet ma japësh mos siç ja dhe shqiptarëve. Nëse kemi dy sfida, do ishte Italia dhe Greqia, padyshim për arsye vullnetësh politike dhe e mirë kuptuar e për arsye vullnetësh politike nëse vonojnë, qartazi është kjo që thamë, krijon një lloj e themi ku të jenë Pandorës, për shloj efekt domino për ato shtete, që që pa dashur të përsëris atë që thasë Sulko, nga tjetër është lajmi mirë për gjithë ato qindra mijë qytetarë cilët janë në këto vende respektive. Shqipëria ka marrëveshje për pensionet me disa vendet bashkimtar europian, ku sigurisht vendi më kryesor është Gjermania. Ndërkohë vetëm pak ditë më parë është finalizuar marrëveshja edhe me Kroacinë, një tjetër vend antar i bashkimtar europian.